mendojmë për politikën e bashkimit evropian, po dhe shteteve të bashkuara të Amerikës në Kosovë, duhet kemi parasysh që ata kanë interesa më të gjera, kanë interesa gjeopolitike, kanë interesa regionale. Edhe në këtë aspekt mendoj që bashkimi evropian edhe shtetet e bashkuara të Amerikës nuk do të lëshojnë pet, do të thotë do të zhvillojnë politika të atilla me synim integrimin e gjithë Ballkanit perëndimor në strukturat të bashkimit evropian, edhe mendoj që në këtë drejtim do të luaj një rol minor në ndryshimin e qeverisjes në Kosovë. Është një proces që ka rrjedhën e vet dhe vështirë se mund ta saktësisht. Saktësisht mendoj që interesat e tyre ndryshimi i brendshëm i Kosovës. Mendoj që interesat e tyre janë të palëvizshme dhe qëllimet e tyre janë më shumë regjionale se sa që janë vendore. Po kur thonë se ka rrjedhën e vet, do të përfundojnë në një nga ato zgjidhjet zyrtare dhe jo zyrtare që janë përmendur. Zyrtare është asociacioni për çka dhe ka shumë marrëveshje të arritura deri më tani, pastaj kanë qenë edhe ato jo zyrtare që kanë pas korrigjime e gjëra të tjera. Nëse mundem veç përpyetjen e ma pa harru këto. Unë mendoj që nëse do të ketë një ndryshim nga qeverisja e re në Kosovë, edhe që kisha dashur me ndërlidh me ato që tha më herët zotri Saleu, që plotësisht e fajsoj bashkimin evropian për mos liberalizim të vizave, për mos progres në antarësimet në bashkimin evropian e të tjera, megjithëse procesi liberalizimit të vizave ndërlidhet me një numër të caktuar të kritereve që i ka parashtruar mbi 100 kritere bashkimi evropian, megjithatë liberalizimi vizave dhe gjithë këto procese do thotë janë të ndërlidhura me politikën shtet ndërtuese që zhvillojmë neve në Kosovë. Edhe do thotë gjithmonë kemi një vendim politik i cili merret mbi bazën e suksesit të politikës kosovare. Vazhdimisht deri në deklarimet e ditëve të fundit, Bashkimi Evropian do thotë ka pas kritika të vazhdueshme ndaj politikës kosovare për nivel shumë të lartë të korrupsionit edhe të krimit në qeverisje, për mos funksionalizim të demokracisë në nivelin më të mirë të mundshëm, të sundimit të ligjit e të tjera. Edhe mendoj që në këtë pikë Bashkimi Evropian ka pasur të drejtë, edhe ka të drejtë. Ne vetë gjithë jemi dëshmitarë që nuk kemi pas një qeverisje me shumë ngecje në këtë drejtim, edhe këto ngecje ka qenë. Për viza jemi okay, se ka shtete të rajone. Jemi okay, mirë po niveli edhe më kulum nivelet Amerikës Latine dhe patjetër. Mirë po mendoj që nëse me qeverisin e re, arrim që ta zbehim praninë e krimit edhe korrupsionit, pak të në qysh pretendohet nga drejtues të qeverisë e re, për shkak se akoma nuk kemi pas në qeverisje për pas për atë periudën e shkurt. Do t'jenë në vëzhgim. Mirë po nëse arrin ta mbajnë fjallën edhe ta luftojnë me të vërtet krimin edhe korrupsionin, atër mendoj që kjo mund ketë një ndikim pozitiv në qasin e bashkimit evropian të ndaj Kosovës.